Peshngritja shqiptare vijon të marrë rezultate pozitive në turnet e ndryshëm ndërkombëtar. Briken Calja është shpallur kampion e Europe në tre garësh. Elbasanasi fitoi 3 medalje të arta në stilin e shkëputjes, shtytjes dhe në dy garësh. Triumfi në shtytje i Caljas erdhi pa shumë vështirësi. Në stilin tjetër të shkëputjes, peshngritësi shqiptar pësoi një dëmtim që drithëroi stafin e kuqezinve. Në fillim Calja ngriti me sukses në provën e parë në peshën 171 kg. Në tentativën e provës së dytë, Brikeni pësoi një dëmtim në duke të rënd, duke dhënë përshtypjen se garimi i tij do të përfundonte aty, por peshngritësi shqiptar mahniti të gjithë me këmbgulljen e tij, pasi kërkoi ta provonte sërish. Në provën e radhës Calja ngre peshën 175 kg, duke marrë një fitore tepër të rëndësishme për karrierën e tij dhe Shqipërinë. Vlen të theksohet se gjesti i sportistit shqiptar për të tentuar të garonte sërish, pavarësisht dëmtimit të pësuar, mori duart rokitje të publikut. Peshngritësi tjetër shqiptar që po merr pjesë në kampionatin evropian, Arber Çerçizi, zuri pozitën e 7 në stilin e shkëputjes, duke ngritur 135 kg në provën e parë, por më pas dështoi në dy provat e tjera, me 141 dhe 142 kg. Ndërkohë në stilin e shtytjes, Çerçizi ngriti 156 kg në provën e parë dhe u dëmtua më pas për peshën 161 kg.